Presidenti i zgjedhur i Shteteve të Bashkuara, Donald Trump, udhëtoi në Paris këtë fundjavë për të marrë pjesë në rihapjen e katedrales Notre Dame, 5 vjet pasi një zjarr shkatërues dëmtoi strukturën e shekullit të 12. Trump njoftoi vizitën më 7 dhjetor përmes rrjeteve sociale. Do të jetë një ditë shumë e veçantë për të gjithë, tha ai në fillim të muajit. Ka rreth 50 krerë shtetësh dhe qeverisë pritet të marrin pjesë në ceremonitë parashikuara këtë të shtunë dhe të diel. Gati 1 miliard dollar umblodhën për të rindërtuar monumentin ikon pas një zjarri katastrofik që përfshiu katedralen e famshme në prill të vitit 2019. Zjarri shkaktoi shembjen e çatisë së katedrales dhe një pjesë të jashtme të saj, ndërsa shkatërroi edhe pjesën e brendshme. Rihapja e katedrales është kthyer në një ngjarje ndërkombëtare, duke përfshirë figura të larta të politikës dhe artit, ndërsa kryeqyteti francez është blinduar për ngjarjen më të rëndësishme të vitit pas lojrave olimpike Paris 2024. Në total, 6000 oficer policie dhe xhandar janë mobilizuar për të garantuar sigurinë gjatë ceremonisë. Programi i ngjeshur për këtë ditë gjen presidentin Emmanuel Macron në një klim pasigurie nga kriza politike pas rënjes së qeverisë Barnier dhe mes negociatave për emërimin e kryeministrit të ri. Në ceremoni, përveç Trumpit, Macron ka ftuar gjithashtu edhe liderin Ukrainas Volodymyr Zelensky. Një personalitet që nuk do të marrë pjesë është Papa Francesku, megjithëse ai ka dërguar një mesazh që do të lexohet gjatë ceremonisë këtë të shtunë. Festimet fillojnë rreth orës 19 me shfaqjen e një filmi për katedralen, ndërsa ceremonia fetare e mbrëmjes do të pasohet nga një koncert me pianisti kinez Lang Lang dhe këngëtarin kanadez Garou. Mesha e parë do të kremtohet të dielën dhe do të drejtohet nga kryepeshkopi Ylri në pranitë të 170 peshkopëve dhe priftërimëve franceze nga 106 famullitë e Parisit. Ndërsa mesha e parë për publikun do të mbahet të dielën në mbrëmje, por rezervimi ishte i detyrueshëm, siç do të jetë për të gjitha meshat e planifikuara për javën e vijim.